Kreu i Libras Ben Blushi ka reaguar për marveshje në Rama Basha duke e cilësuar si një rezik për vendin. Në një konferencë për mediat, Blushi tha se tri partit kanë amnistuar veten, ndërsa nuk e kurseu akuzat edhe për kreun demokrat Basha. Rrezikohet kapja e shtetit. Shteti shqiptar ka qenë kapur nga një parti apo një parti e gjysmë. Tani rrezikohet kapen nga tre bashkë. Të treja bashkë. Dhe kam disa muaj që e them që të treja bashkë do bashkohen sepse kanë njëri interes. Kush është interesi? Të mbrohen nga reforma në drejtësi. Kjo marrëveshje sipas Blushit do ta largojë Shqipërinë nga projekti europian, ndërsa tha se kjo është një bashkëqeverisje e Ramës me Berishën. Kushdo që shkon nesër për të votuar, duhet ta di se nëse voton për rilindjen, ka votuar për Sali Berishën. Nëse voton për Partinë Demokratike, ka votuar për Edi Ramën. Kjo është thjesht afare këtyre zgjedhjeve. I kanë lënë shqiptarët me qëllim, pa opsion. Por Blushi shpreh bindjen se kjo marrëveshje do të rrëzohet me vot në 25 qershor.